Komisioni jashtëm ka zhvilluar një seancë dëgjimore me kandidatin për ambasador në Turqi, Kastriot Robo. Zoti Robo është diplomat karriere dhe kandidatura e tij u mbështet nga antarët e Komisionit të jashtëm. Ai zvendëson Gent Gazhelin, i cili dha dorëheqjen si ambasadori i Shqipërisë në Turqi, menjëherë pas emisionit në mediat italiane për kthimin në shtëpi të 11 vjeçarit Alvin Berisha, i cili qëndronte prej vitesh në kampin Al-Hol të Sirisë. Gazhelu kritikua për mungesë angazhimi nga emisioni investigativ italian Lejene, i cili bëri publike dhe rastin e 11 vjeçarit.